Mbrëma dhe mirë se vini në Fake Off. Mbrëma me këtë ente të zjarë. Si çdo ditë, si çdo ditë. Gjithmonë vetëm me lajme, vetëm me. E diti çka ndodhi sot? Çka ka ndodhur? Ha? Çka? Do ti dish lajmet më të fundit apo? Çka, ja plasëm me Iranin. Jo, jo, Iran, akoma më. Do bëhemi gati, pastaj do fillojmë sulm. Nisën protestat. Po. Nisën protestat. Ka ardhur presidenti italian në vendin ton sot. Kush më? Mattarella. Mattarella? Po, ai plaku. Urra? Ai pensionist, ka ardhur këtu, kalon ja 2 ditë mira. Ku të kaloj 2 ditë? Në Shqipëri. Po më ka ardhur. A, më ke stë. Ti se di që italianët e përdorin në Shqipëri kështu si tip azili? Ti mund, ha? Azil edhe për këto. Nuk ishte gjatë klinika dentare, më thënë pas. Po, kalon një lajm tjetër, nuk më fare, s'më pëlqeu ky lajm. Ndërprej marrëdhënie diplomatike me Iranin. Do lajm tjetër tim. As ky s'më pëlqen. Diçka më interesante se edhe ata i për Zoom, vajti rene atje, i nxori jashtë, doli çik ty. Po më ti nuk na intereson shumë. Po ti asnjë lajm që ti hapun s'ti intereson, më na jep ti ndonjë lajm për shkak. Ti na intereson të gjithëve na. Do riindeksojmë pensionet dhe ndihmat ekonomike. Edhe? Si edhe? Po do jepi. Do jenë milionera, mo do rritet pensioni, mo. Si do rritet, mo? Do rritet, mo, pensioni për të gjithë, mo. Po jo, mo, e ke gabim. Ore, do t'i rrit nga 100-200 mil lekë, mo. Po jo, mo, sot që plasim ne, pensionistët janë të varfër? Po. Ga nesër e tutje pensionistët do jenë milionera. Po jo, mo, si pensionistët italian, si pensionistët grek, si pensionistët e botës, mo, që dalin shëtitjene për botë, mo, do prishin të rata lekë, mo. Të ta shpjegoj unë, se ti përsëri. As këto gjëra nuk i merr vesh. A këta amerikanët e kanë të gjithë. Po jam ata themu? Rritja është tjetër. Riindeksimi është tjetër. E kupton? Jo. Ja. Kjo riindeksimi po bëhet në çdo prill në vendin tonë, është me ligje, kupton? Po, shtohet legu. Si shtohet legu? 100.000, 200.000 si bën pension. Po jo, mo, është në proporcion me pensionin, sa e ke pensionin aq të rritet, për shembull të rritet 2, 3, maksimumi 5.000 lekë. Tash i pak janë, se ne po vuajmë për bukë, po që them që edhe shumë sash. Sa ishte më 2, maksimumi 5. Ja 10 që të përmbyset 10.000 lek. Po mirë, të vjetra ora. Ore dakord, jam ku i gjen sot 2000 lek, 3000 lek, ja dil në rrugë, gjen 2000, 3000 lek. Jo, jo, un jam dakord që si gjen. Po. Dhe s'ke për të gjetur. Po thjesht ta dish që nuk uriten. Po kjo funksionon edhe për këta të ndihmës ekonomike apo këtyre nga 40.000 që ju japin 45.000, po, ju japin i kanë shtuar një 400 lek. Që të kënaqet, dhe kupton, të shkojë edhe në plazh tjetër. Po po ndiqen, ndiqen se do flasim. Pensionet indeksohen zakonisht një herë në vit, janë indeksuar këtë vit pikërisht në muajin prill, por për herë të parë do të riindeksohen. Do të kemi një riindeksim të pensioneve të llogaritur me normën e inflacionit që shkon në 6% duke u nisur nga indeksimi i mëparshëm, por shkon në 9.5% si indeksim tërësor i këtij viti. Kjo do të ndodh edhe për personat me aftësi të kufizuar. Bëjmë këtu një ndërhyrje për një indeksim me 7.5% për të gjithë personat me aftësi të kufizuar. Do të rrisim edhe një herë me 10% ndihmën ekonomike, ndërkohë që do ta dyfishojmë ndihmën ekonomike për gratë kryefamiliare me 2 fëmijë. Më. Ama mos e lëshoni dorën ka shumë të mësojen keq më. Ua, të lëshuar dorën lek lumë ta. Nga 200, nga 300 lek. Si e lëshon kështu 4.000, 5.000 lek. Edhe për kë? Për popullin. Për pensionistat. Edhe për personat me aftësi të kufizuar. Mbaj lekun, mbaj kemi probleme, do ndërtojmë port, do lëshojmë satelit. Të të japun një lajm bomb që mos të zer gjumi sot. O, oh, jep, tas më qudit ma zi më, po që do më thë? Rama thot që paga minimale do të rritet. Do shkoj 34.000 lek. Po, pa jo ka i shpej se po na i zini në gry këto leket, mos na, mos na jebni vetëm lek. Jo, po shaj ti po deshe. Po si jemi mësuar. E shaj e ti, urdro. Rrisim pagë minimale nga 32 në 34.000 lek dhe me këto ndërhyrje ne besojmë që i ka përcejmë në aspektin financiar paketat e natyres një pako për 2 apo për 3 muaj dhe pastaj s'ka tjetër, dhe krijojmë një bazë të rëndësishme të zgjeruar rezistence të të gjitha këtyre kategorive në raport me situatën e inflacionit dhe garantojmë me laps në dorë mos rënjen dramatike të fuqis blers. More vesh, a e more vesh. Ja, jo, po më. Ky është kryeministri. Vërtet më çuditi edhe jam shumë mirënjohës, domethënë. Ndi veten qytetar europian. Jo, e ke mendërmend ti ikesh në Amerikë. Domethënë edhe një diçka tjetër
sa do të vogël të bësh, unë nuk ikin në Amerikë, doli. Sa po na e bën Amerikën, po na e sjell. E di ti ç'mund të blesh me 20.000 në muaj apo jo? Po, me 20.000 në muaj mund të bësh makarona. S'mer dot asgjë se ti merr qeraja, e kupton? Se 300 qeraja. Nice, nice. Ore, jo vetëm qeraja. Dgjoj. Po do ti marr edhe çik çik fare. Se këta me një dorë t'japin. Po. E ti marrin me të dyja, pastaj të marrin edhe ato që mund të kesh patur vet. E shiko filloj prapë. Po e morë vesh. Ti tani po ti blek, po ti po shpërndan lek. Po jam atë për ne allergjin. Po allergjin, po. E di ti këtë të energjis këtë të ren? Po, me 30 gradë i lan. Po le me 30 gradë. Po është puna që kush argjon mbi 800 kW. Krap, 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 të gjitha këto që të dajë. Kupton se do t'i marr prapë se është dy fish. Kemi një numër konsumatorësh që konsumojnë më shumë se 800 kW. Bëhet fjalë për konsumator familjar me vila, me pishina, bore të gjëra, me ndriçim dekorativ e kështu me radhë, për të cilët mendojmë se ka rreth koha që nuk mund të paguajmë buxheti i shtetit. Prandaj çdo kilovat mbi 800 do të paguhet me çmimin e tregut. Në këtë përpjekje të madhe jemi të gjithë bashkë. Në këtë përpjekje të madhe duhet të japim një dorë njëri tjetrit në mënyrë që të gjithë së bashku të dalim nga kjo krizë njësoj siç dolëm nga tërmeti, njësoj siç dolëm nga pandemia, jo më të dobët, por më të fortë. Mondi, si jemi me kilovatë, dil shiko, e pas kemi kaluar, e pas kemi kaluar. Po shumë si kamër, ne jemi me ramën. Sa ishim, 799? Ne jemi bashk. Po jo, pa, e thaj, opa. Nuk esh për popullin e thjesht, thama, esh për këta me vila, thama, e këta që kanë luksa. O mirë ka bëja, kërëse kanë ata, ne e kemi. Ore, ky po më duke si Robin Hoodi, ja u merë të pasurve, ja u jep të varfërve. Më po gjendot. Po ja u merë prap të varfërve. Po ja më thua gjendot si ky. Ja, ka bota pa, si ky, si ky, dhe si Lali Eri gjen një në 1.5 milion. Por nëse zgjen dot, prandaj nuk po ishim. Se po të gjenim tjetër ne, ishe ikur tani. Pickoje njërë vetën se si dihet mund t'jesh në ander? Jo, jo, isha, do më dhëmë, koshien. E shikon, ja, kjo është rilindja. Këta janë qeveritare tanë që mendojnë për mua. Tabelin do t'ja u tregosh popullit, se nuk e kanë kuptuar Belindën. Shikoni, ta shi se, është pak e ndërlikuar kjo, po do fillojmë ta kuptojmë a vasha vash. Ja, kemi një tabel që na tregon çmimet e energjisë. Ku duhet të kursejmë ne? Në më thënë, duhet të kursejmë te frigoriferi. Frigoriferi? Nga sot e tutje, frigoriferi një me dy kate. Me një kate. Ose, me një termus, busheni me akull, fusni mishin, këto që prishen. Asaj ato tjera, mbajni mora aty të ashi, shna gjetin. Po dalë më mikrovalj, tost, tenxere, elektrike. Me pa tjetër ta kesh gjithë mund të ngroti supën. A, më të fëtot shtë gjeti ty. A, më të shatë gjeti ty. Doj, po, një, doan këto gratë e sot me pjastra të këto të të shtrim flokës këta. Mbaj më flokën ka qurela ashtu si shika bërë. Jo, mos e me ekur. Doni ju në korç të lajni për ditë. Kush? Jo, ju në korç. Jo, më ne të shtuna dhe. Djela të si gjithë. Ose të shtuna ose të djela. Jo, doni ju. Më falë, mua më kanë thënë që lavatrisha që nga me poshtra nga të qitë. Lavatrisha... Do me thënë një dorë lëshuar në... Do me thënë vetë marë gjonë. Grim, po të them. Po si do të abem? Laj me dorë. Jo, më thish për të kuptuar, se unë jam dakord, po thish nuk e dia si do t'ja dalim. Po me këtë tabel, do me thënë një zgjidhje. Ata po t'a japin me tabel, po të tregojnë si të kursejshti. Nuk e zaj gjumi mërë, nuk e zaj gjumi Belindën. Edhe ne, edhe ne jemi lapashenër si popu. Ma dhe ne jemi qik dorë lëshuar. Jo më dorë lëshuar, po jam o kur Gjermani. Gjitha jo Gjermani, me gjitha ata Gjerman, jo, e shtrëngoj rypin. Gjermanët kanë filluar dhe Gjermanët. Gjithë, kursejnë? Gjithë. Po, Gjermanëve ju berën këshu paketa si këtu të ne. Ku ka këshu më, të rritin rogën në Gjermani, pse ku e diti? Do, delat jemi ministri atë të bëjë këshu tabela se si të kursesht. Po si, të të regoj ministri aty, si do kursesht? A mësosh vetë më të bëllcas koka aty, do të të regoj ty, zënës krye ministri e bandit, si do kursehti. Po, nga i mervesh këtoti, nga i mervesh? Nga i marvesh? Nuk ta them. Apo e mundi? Dikur në para 90-s, RTS-ja ka pasur një film, një film grek, Thanas shëngon rripin. Nuk e di nëse më bën mend. Teksa vitet ti më kujtoa pikërisht ky film. Do të thonë më mend shumë pak, por titulli është i pashlyeshëm, titullin. Thanas shëngon rripin. Të vërtet po, edhe gjermanët po e shtrëngojnë rripin tani Aldo, sepse ne në Shqipëri edhe unë atë gjenerat, do më thënë, si që edhe ti, paka shumë ne kemi jemi mësuar me këtë gjëndin e shtrëngimit të rripit, dhe ndoshta nuk do të kemi pasur problem, por dhe në Gjermani është bënë re në këto muajt e fundit, si do mos pas luftës në Ukrajinë është ullur ndjeshëm konsumi, dhe Gjermanët vetë 70% në një anket që është bërë në Gjermani, thonë se që tani po fillojnë të reduktojnë shpenzimet e energjisë,
kanë reduktuar tek pushimet këtë vit, kanë filluar të kursejnë, do më thënë tek to aktivitetet, si tuash, nuk shkojnë më shpesh në restorant, nuk shkojnë më shpesh në kinema. Samir? Po ne e prishim fare teatrin. Kush? Po e prishim. Po si, po të gjitha, po kinemat. Po, i prishim, pasaj në restorante. Edhe këta që thonë, qa rip do shtrëngojmë? Ne na i kanë ma ripin me gjithë që kishim... E kërta? Uha! Jo, përse shtrëngojmë do të ma, se s'kemi rip. Mondi, futi një publicitet edhe ulli që këto drita, se mos e kalojmë atë 800 kW, se e vërtejmë. Pasaj me 6 fishe dhe ajt dhe me eru. Më vonë dojta, jo, po që? Ore, ajo nisi. Mondi, drita, që pa bërë? Publicitet. Nga pak sa të mësojnë sytë, sa të mësojnë sytë. Skaj. Qike nga në qike, sa të mësojnë... Ja pak. Ja. Ja, që mështë. Ja, mirë. Kaq. Ore, duhet drita, se këta thënë s'duhet, po duhet edhe një qikë dritë, se nuk shikon do. Ata të resi benin me kandil. E po tani... Ata të vjetrit. Ta shi tjetër koha... Mësu atë keshë, doni dhe internetra, doni nga të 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 Do të t'jap një lajmë? Qa, prap rritje, mos më thuaj që na i rritën prap. U apë kë spektakli humorit? Po. I riu? E ditja për? Parlamentin? Mi ndjekurin? E. Startoj. Startoj? Po. Do të shkosh të forta ka ndodhë? Do kalim në parlamentja? Po. Nuk kemi me rritje. Ka është revoltuar shumë spao. Spao, ja? Po. E dmondi më? Po, më kanë thënë, mua më lenë të fundit, a pse mua të fundit gjithmonë edhe si me lotë në sy më duke. E kishtë e këshu për radhën e rogës, kur me rogën... Për rogë më, për të folur më, për popullin kjo akoma në roga, se kanë mëndjen të leku ata. E, ata mendojnë për në... Ndishe, ndishe, se edhe Rama, se la Rama, si. Unë kam qënë të torë, shikojnë i gjitha listat, jam i fundit që diskutoj. E mbyllë. Po mbërësia më e madhe jeni ju, ne duham t'ju digjojmë ju vazhdimisht, aqë më tepër që kemi një 2 vjetë që nuk ju kemi pasur midis nesh. Dhe për shdo gjë që thua, hedhë vetëm batuta. Dhe nuk habitem sepse me saqin je rritur, ta kam thënë dhe njerë, te ura lanës, ati e ke marrë edukatën. Edhe njerë, zotis Paho... Me gjithë rrugacët dhe idiotët e Tiranës e rritur, dhe këtë reflektojnë këtu në ku... Si kërë në njësë e Shqipërit, kërë e po, kërë është po të një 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 një. Mbaroj... Po pra ndaj e lenë këtë të flasë i funga, e pesë sa rëndë fletë a i më burë, pasë sa burë garë me fjallit. Qenë ka mbëllësirë që të bje rëndë, ku thamë, pra ndaj e lenë për në fundë. Shumë, shumë... E meriton, e meriton me të fjallë të gulgarë, me sa e rritë, se që ka qenë një burë që vetë më anë të këtë. Mua betë edhe ty. Nga këta tipat. Aj, më për që nga duhe. Pse më janë zirin, aji po mundohet për të mirën, janë zirin me kjeri. Aji po ben Europën këtu, aji po ju ndërton Europën këtu, ma dhe ju zdoni të dini. Kë Europë? Europën, mësi që është Europa, do me të në Europa, ajo ande. Uma. Pa i diqove t'i Alibea i që kishtë e thena, pa ja. Qarë tha Alibea? Simën. Po si mund thoni juve, tha. E kini Europën këtu, kur këtu rriten qmimet, këtu ka vrasje, këtu ka korupcion. E përta një ka fajna i për gjitha, braja, po të bën paketa, një paket, dy paket, tre paket. Jo, po të pak të mëson që e kini Europën këtu. Të thonë, ne kemi Europën tonë. Êshtë Europa, tamam, kemi dhe ne tonën, Europa Shqiptarë. Ne kemi këshu si formë kopje, po ne kemi më të bukur. Qfarë Europiane ka sot e kikja Shqiptarëve? Ashtu si 32 vite më parë. Qfarë Europiane ka sot ku krimi është modeli vetëm që jepet shoqërisë shqiptare dhe rinisë shqiptare. Çfarë europiane ka sot, kur korruptioni është buka e përditshme e shtetit në kurrizë shqiptarve? Çfarë europiane ka sot, kur çmimet vetë se rriten, pa dhe kur në Europën e ati flamurit blu, ulen këtu vetë se rriten? E më, është Europë ndryshe, po ju se guptoni. I shikon lajmë është Europa ndryshe, edhe Gjermania po është në ngonë ripin, apo i di këto? Se këshu mas më vjen mirë, se për qdo gjithë që bëngë këta i dhe në kundër. Kotë më, po kotë më i bjenë në qëtë. Në lene tani kërë ministrin se e kemi mërzitur, se po bënë 13 vjetë në qëtë. Ju më duke se jetoni në nëjë planet tjetër, ju më duke se jetoni këtu me ne, nuk jetoni me popullin, pa jeton me popullin, jo si ju që jetoni në për... Në herë jetojnë, me ka të satelitet. Kush jo tha këtë? Rama. Ja tha Rama? Po, si zjata ja numeroja të një më një, ku të falaj. Ta le Rama një me zero, pësi. Më bëri për shtypje para folësi, sepse ndër shumë pytjet që ngriti në mënyrë retorike, ngriti dhe një pytje, çfarë europiane ka sot në Shqipëri ku çmimet rriten? Nuk e di ku jetoni ju, jam i bindur që ju nuk jetoni këtu,
e kam një bindje të krijuar prej shumë vitesh që ju banoni në një planet tjetër, emri i cilit mbetet mister. Por nëse ka një gjë sot që shqetëson jo Europën, por mbar botën, është pikërisht rritja eksponenciale e çmimeve. More vesh. Po si do t'ja bësh nëse? Ai more vesh. Po i mund nga Kypre, si do t'ja bësh? Tan ignorant më këta. E di ti çfarë është ignoranca? Po ja ma thua njerëzit. Jo, unë s'ta them dot asun se di, po dëgjoj pak të debatin e Rama Bushati për ignorancën. Jam zënë. Është interesant. Jo, është interesant si i cili është? O zoti Bushati. E kuptoni që jeni komplet në shkelet rregullores? Çfarë ke që ulërim? Sa herë të merrni fjalën, ju të flasim ne nga vendi, si ndjeni? Se ulërim. Çfarë të ulërim? Tregoj 23. Çfarë të ulërim? Ore o zotri. Zoti Bushati, ju lutem. Ignoranca nuk është argument, s'ka qenë kur argument ignoranca. Ignoranca e kthyer në argument, ju ka katandisur këtu ku jeni, po me ju ka një problem. Se ju nuk dini të lexoni. Ky është problemi. Kështu që me parat, me ju siguroj që me parat që do të mblidhen nga çdo godinë ose me katror që do të visë rezultati i denoncimit tuaj, do të hapim një kurs për t'ju mësuar juve leximin. E po nuk do të më thënë ta bëjmë dhe këtë emision, un po e mbyll. Do shkojmë te ky kursi? Po ja ta hap. Gjitha lekët që do mblidhen nga ky kursi do rriten e rroba, po ja, do rritet miqçania, do se do ta hapi ky kursi. E kuptoj, po ja ti mbledh një lekët kë. Se ndoshta mungojnë, e kupton? Se mblidhen lekët dhe pastaj do se kush i mori. Ne nuk mungon leku, sepse ne kemi atë. Të gjatin. Po shikoj. Ai është këtu për të gjetur zgjidhjen e çdo problemi. Imagjino ai zgjidh problemet kundërshtarve. Thotë ju s'lexoni, do t'ju jap punë kurs, do t'ju jap punë, do t'ju jap në një rushfet, më thejtë pashtë? Nuk e di, po që të ndimon. Po nuk e kemi kotë, po nuk e kemi kotë, po nuk është kotë i pari vendit, tajmë. Nuk do gjejmë si ky, po ta them, sot, po ik në Amerike, ku të duash, si ky, që ti zgjidh problemet, si? Nuk ke. Kështu kishte thënë që unë jam këtu për të zgjidhur çdo problem. Ora, ai është Einstein, po të them, çdo problem ta zgjidh. Ky sa më shumë zgjidh, aq më shumë probleme bëhet. Për këtë jemi këtu ne, se po të kishin ndodhur, se po të ishin zgjidhur të gjitha, nuk do kishit ju nevojë për mua. Unë jam këtu pikërisht se janë zgjidhë gjitha. Pa tjetër. Dhe për sa ko duhet zgjidhë gjitha, jam unë këtu bashkë me këta. Edhe për sa ko duhet zgjidhë gjitha, ju jeni aty për të krijuar për çdo zgjidhje një problem. Kurse ne jemi këtu që për çdo problem të gjejmë një zgjidhje. Ky është ndryshimi jonë. Bravo. Bravo e shoftë. Nuk kam, do më dhe po ma bitë. Ajgjove. A të thash kujdes kur të zgjohet me mendje të mirë se do na rrit rrogat, do na fut në Europë, do hap negociatat. Ja erdhi dita. Erdhi dita dhe u zgjua. Ore. Këta e din ku jetojnë të gjithë njerë, ma. E din, ha? Në vendin europian, në vendin me më të hartme, po, në vendin ku çmimet janë të ulta. Po jo, ma ja, e ka sjellë njëri listën e çmimeve. Çaka, po, ata që çmimet e sportës i ka sjellë në parlament, ndërkohë që fliste njëra nga ministret. Ne do të ndihmojmë personat me atë aftësi të kufizuara, duke indeksuar me 7.5% përfitimet që personat me aftësi të kufizuara kanë. Dhe gjithashtu do të marrim një masë për të rritur rimbursimin e energjisë elektrike që ato marrin. Nuk mjafton me kaq. Ne kemi vendosur që të rrisim masën e suportit për fermerët, duke shtuar skemën e naftës me 500 milion lekë të tjera. Nga ana tjetër, ne do të japim 500 milion lekë për mbështetjen për grurin, pasi gruri ka qenë kryefjala e krizës që neve po përjetojmë. Rem, por pse ka bërë totali në fund ky? Se... Jo, po pse... Me ato çmime që janë aty, për shembull, një pensionist nuk i ble dot gjitha ato. Pse e futi? Shembull, ore. E fuste kokën dhe nxirrte kështu, ja ku jemi. Sa shkon në parlament kemi apo jo? Po ne kemi, po ja sa ajo ja numëroj të tëra do të arrisim me 7.5%, ti do të thotë 7.5% apo jo? Po ore, do të thënë këto lekët që na dhan, mos i prishësh dot edhe. Mos duash. Ore, si prish dot. Të pyes on ty. E ke parti naftën në bursë? Po, është ulur, po. Është rritur, më? Ku, më? Nafta. Po jo më është ulur, në gjithë Europën është ulur. Po! Po këtu të ne pëse s'levis? Këtu të ne? Këtu ri vetëm... Po pëse dorim ne
ta ulim e ta ngrem. Ne më mire mbajmë larç, të vinë ata tek ne do vëmë ne plak. Po sta, hajde mend. Kemi gati. Sa fare. Po kaq. Ndoshta kursen, ndoshta i mbledhin këto lek që kur të rritet shumë na i fusin në paketë dhe. Edhe kjo është. Është edhe ajo mbase. Kush ha në fund? Ohu, filloj prapke. Çmimi i naftës vret në nivelin më të ulët që nga janari. Po. Për botën. Po. Se ne në Shqipëri jemi tjetër gjë. Jo, po ne jemi me paketa, ne funksionojmë pakës ndryshe, se ne... kemi ata që na zgjidh problemet. Aty me Zvicrën, lekë Zvicër, Zvicra është me Zvicrën. Ore, po din zvicerianët këtu më. Apo ata që kanë ikur Gjermani po kthehen. Tash edhe makina mos ja hedhësh naftën me 2500. Po ku ka? Po çka? Po është luks më, po telefon as ku i gjetet ju. Ta thot ai, jo ta. Futi një publicitet. Mondi dritat dhe publicitet. Si jemi me saatin, si jemi... Hapi. Por mos i kaloj morë burë, mos e kaloj ma të të qështë. Po tani mirë kejsh... Se vetëm e gjash fish. Ajt një muaj, vetëm një muaj bëmi. Ore se s'kemi, po të them. Po mirë ma këtë muaj, le të arëgjojmë. Ore nuk kemi. Po ja ku dove, ja dy fishe. Dove. Ajde... Re, more vesh. Qfar? Satelitet? Satelitet që tha Rama atere që se besu aty që fillove ti të me qeshje mua. Ne, ato bu dhe dhe 6 milion dolarë. Ordro, rikthehen satelitet. Shpallet kompania fituese për monitorim. Kostoja 6 milion dolarë. Ore, po... Kontrat për 3 vite e ke... Po, si lirë më 6 milion. 6 milion? Po se, ne nuk kemi lek? Po? Ama kemi dolarë. 6 milion dolarë. Ati, nisim satelitet, sateliti 1, sateliti 2... Po, më falë. Këto dolarët janë këto që kanë ngelur, dhe me thënë janë nga këto kursimet e rrugve, të gjerat e vogla. Shitëm në energjin? Po. Morëm këto leket. Tani do na i shesin e çik më shtrenjtë, hajde më burr, kemi satelit. Ore më fal, satelitët, a do t'i hedhim ne? Si do t'i hedhim ata sa vetë ai që do t'i hedhim? Po ja kaj këto ja un. Arxhoni sa të doni. Ore, erdhi dita kemi satelit pa të vej ku të vej ky. Mund të jesh popull i varfër, po thua kam satelit. Ore, po si? Si u filmosën satelit, më thoni ju mua. S'kisha në gjuhë kur në jetën time. Konkurencë me dialog. U firmos kontrata bazuar në konkurencë me dialog. Me korrupsion. Qo se do të firmosish kontratë balë hapur, më hapë tender të hapur, edhe ka që gjithë puna. E ma e tha. E po ta të tha e gjenjë një problem, ta më dhe kur unë i jabë zgjidhje, ta më gjenjë një problem, o ja gjeti. Po e di që bënaj, a i gjenjë zgjidhje për shdo problem. Po kë, që vetëm si jetë probleme. Po këtë shqyqyrë që ka mikrofonin e ti, ti isha unë, ja kësha ullur e mikrofon. Nga i gjenjë këto fjarë dialog me konkurencë, do më thënë edhe dritëroa jo, goli. Do me demek korupcioni gjallë. A i thot satelit, ti thua korupcion. A ju këshu thoni korupcion, qeshni, po... Po si gabim bë me Ramën atër, e unë kam bërë gabim shumë. E qeshe ti? Jo, kam qeshu shumë. Ja, ku ta beri. Kam qeshu... Ja, po unë... Ba jem ban fjallën, ose se nuk është i këta i që gjenjen. Unë tani... A i e thot, e ben. Nuk doj qesh më, dherë në momentin që do t'i nisim, do me thënë apsirë. Tani për të nisur kaca... Aty do shkrijem. Si dje do nga dalin në një problem tjetër. Për qëndë satelit në orbit. Qeshti? U? Qeshti. U të shikoni satelitët Shqipëria në orbit dhe jo në mandatin tjetër. Në vitin tjetër, satelit. Albania 1, Albania 2. Qeshti. Sa më trembi thash se ishte këthyrë prapë Lulbash, apo ishte e vitra. E nisim në satelit, dhe aji do jetë brenda në bordë. Satelit, dhe aji, e nisën atë. Basha, na? Do, nisë, Basha do jetë i pari fare që do ikim me satelitin. Lartë. Po këta, ka ndonjë satelit për vete? Jo. Këta nuk i mbajnë satelitit për vete, i mbajnë për popullin. Po, dhe na shikojnë nga lartë, nga sa më troll. Tani edhe gjopat e Lalierit do t'i kemi nga lartë. Kujdes se ka satelit tani, tani s'ka më këshu, tëkët. Ke satelitin lartë, i mbyllaj. Do ikim ne... Me satelit. Me satelit. Apo dhe? Na ju qik drita që të kursejmë për satelitet. Po, fix, që të kemi edhe ne pjesën tonda. Ta kemi edhe ne, ta kemi një. Se tani jemi bashkë në këtë luft. Natën e mirë edhe... Natën e mirë. Edhe kujdes, ha? Po. Mos haroni ato listat. Edhe ngrini në një shtyt nga qelljarë, se në basë në shikoni në satelit. Dhe jo më shumë se të tëra. Natën e mirë.